Do të shkojmë në këto momente drejt për drejt në një lidhje direkte me presidentin Ilir Meta, i cili po flet me njerëz të shoqërisë civile pikërisht për zgjedhjet e 25 prillit. Njëkohësisht ta përdorin edhe për të ndëshkuar. Së dyti, është një mundësi e shkëlqyer që kemi këtë radhë mundësinë që partitë kanë edhe lista me kandidatët dhe qytetarët të shprehet edhe për kandidatin. Dhe është detyra jonë e presidentit e juve të gjithëve që të themi qytetarëve, shoqërisë civile, të orientojnë votën e tyre tek kandidatët më me integritet, që ata besojnë që do të mbrojnë interesat e tyre në kuvendin e ashpër, pavarësisht se cila parti. Në mënyrë që ti çon një sinjal të gjithë drejtuesve të partive përmes këtyre zgjedhjeve që janë të parat në këtë mënyrë, për vendimet e tyre që i kanë bërë të drejta apo të gabuara, nëse kanë vënë persona të fortë, persona për të bler votat, persona për të intimiduar zgjedhësit dhe për t'i çuar në parlament pastaj që të shohin punët e tyre dhe jo të shohin interesin publik apo interesin qytetar. Kështu që ne do të jemi në një bashkëpunim të vazhdueshëm. Për mua ka rëndësi të ringjallet besimi tek demokracia. Të shkundet qytetari nga një përgjumje, nga një përpjekje madhe që bëhet për të krijuar idenë që çfarëdo që të bëj qytetari, shkon, asgjë nuk ndryshon se çdo gjë është paracaktuar. Dhe për të kallur njëherë për gjithmonë frymën e ndryshimit, frymën e përmirësimit të qeverisjes dhe ikosisht frymën e domosdoshmërisë së rritjes së llogaridhënies në këtë vend dhe jo atë të shuarjes së llogaridhënies një herë edhe për gjithmonë. Dhe presidenti është nga ata që jep llogari dhe është i gatshëm të jap llogari përpara të gjithëve në çdo kohë dhe në çdo moment për veprimet e tij edhe për aktet e tij. Por nuk do të fshihet kurrë nga kjo sfidë e madhe, kur ai vren se kërkohet të vritet përfundimisht demokracia, që të ngjetë thjesht një fasadë dhe ikosisht të kemi një sistem që sikurse besoj keni ndjekur nëse keni pas mundësi, që në një ditë mblidhet qeveri, parlament, të gjithë për të bërë letrat për një koncesion skandaloz të palishëm si ai i Rinasit, i vetmi aeroport ndërkombëtar që ka Shqipëria me rëndësi strategjike edhe për sigurinë kombëtare dhe për shumë çështje të tjera.